Lënda matematikë, klasa 7, tema, përdorimi i koordinatave. Situata e të nëzëni, cili është ndryshimi një plani dhe një plani koordinativ. Rezultatet e të nëzëni, nëzëni si përcepton pika në plan ku janë dhe koordinatat e saj, përcepton koordinatat e pikës ku jepet pika në plani koordinativ, ndërtojnë shëmbullimin një figure në ndë një prej shëndërimeve për një figur të dhënë në rjetin koordinativ fjallë kryqe, plan koordinativ, apshis, ordinat, koordinat. Burimet, teksti, fletoria funës, lidhja me fushat e tjera, gjuha dhe komunikimi, arti figurativ, teknologjin. Organizimi orës, lidhja temës me një rritë më pashme. Të rëgojnë që plani koordinativ është një plan në të cilin është ndërtuar një qifë bosht është koordinativ, pingull me njëri tjetrin, duke marë në të segmentet të njëta, me të njëjtën mjësi në të, një të dyja bushtet. Ndërtimi një orive të reja. Ndërtojmë një rjetë koordinativ dhe ma në të shëmbujve, theksojmë që gjithdo pik në planin koordinativ përcak të një qip të vetëm koordinatash x, y dhe anasjeltas. Në gjithdo qip koordinatash gjëndet një dhe vetëm një pik për gjithse në planin koordinativ. Prezentimi dhe demonstrimi rezultateve të arritura, në zënësit punojnë me rallu shtrimet në mënyrë të pavarur nga një shqit e kështata. Dëtyrë, flejt pune për gjejse. Atëherë, shofrim planin koordinativ të dhënë në figurë. Plani koordinativ ndërtohet ndë nga dy boshte, nga dy boshte numerike, të cilët ndërpriten në piken o që e mërdojt origin e planit koordinativ. Atëherë, në këtë plan koordinativ, kemi dy boshte, thame boshti i apshisave, a i që është pra horizontalisht, o x dhe boshti vertikal që e mërtohet o y ose i ordinatave. Pra, horizontalisht boshti i apshisave dhe vertikalisht boshti i ordinatave. Nëse cilin për të rethame kemi ndarje segmentesht të një pas njëshme të barabarta. Pika O është origjina e planit koordinativ. Plani koordinativ ndahet në 4 kuadrante. Kuadranti i parë ku ndodhet pika A, kuadranti i dytë ku nuk kemi asnjë pikë, kuadranti i tretë ku kemi pikën D dhe kuadranti i katërt ku kemi pikën D. Të përcaktojmë koordinatat e secilës pikë që ndodhen në këtë plan koordinativ. Atëherë, pika A të gjemë koordinatat e pikës A. Për të gjetur koordinatat e kësaj pike, nga pika e dhenë pra nga ja shenja e vogël, nga plusi i vogël, u li pingullen me boshtin e apshisave dhe shof që ajo me bjenë në pikën dë. Po një të njëtën gjë bëj dhe drejt boshtit të ordinatave, u li pingullen me boshtin e ordinatave ose y-neve dhe pingullja bjenë në pikën 4. Pra, koordinatat e pikës A janë x, y, x i takon pikës 2 dhe y i takon pikës 4. Pra, pika A ka koordinatat 2, 4. Si që vërrem, si që vërrem, x i pika pra që e marrim pra nga poshtja pëshisave, shkruhet dhe ledzohet e para. E dyta, e dyta, pika nga boshti i ordinatave y të gjem koordinatat e pikës B. Pika B, nga shenja, u pingulen drejt boshtit të akshisave, që i takon pika 5, pra x-in e kam 5. Të njëjtën procedurë bëj dhe drejt boshtit të ordinatave, u pingulen drejt boshtit të ordinatave, që i takon pika minus 2, pra pika B, ka koordinatat 5 minus 2 kalojm në kuadrantin e tretë, ku ka pikën D. Gjej koordinatat e kësaj pike. Koordinatat e saj janë x -5 dhe y -2. Kam dhe një pikë C, e cila ndodhet tek e, minus -4. Atëherë të gjejm koordinatat e saj. Pika C, pika C e ka x-in 0 sepse ndollet në vejtë bështin e ordinatave dhe ordinatën e ka minus 4. Pra, koordinatët e sa janë 0, minus 4. Shofim dhe një shemull të kjetër. Êshtë dhe në plani koordinatik, edhe thot në këtë plan koordinatik, ndërtoni të 3 pikat, minus 3, 3, minus 3, minus 2, 5, minus 2. Këto tre pika janë kulme të një drejtë këndëshe. Shkruani, thot, kërkesa, koordinatat e kulmin të katërt. Atëherë, hedhin pikat në planin koordinativ. Pikën me koordinata minus 3, 3, minus 3, minus 2, dhe 5, minus 2. Pra, kam tre pika. To tri pika i bashkuj me segmentet të një pas njëshme, si që shikoni tek në të këpigurën e të djadhë dhe të këllëvizja e shigjetës pra segmentet e një pas njëshme dhe normalisht do gjej kulmin e katërt. Atëherë kulmi i katërt, me qërën se është drejtë kanës dhe drejtë kanës që i ka bërë një si që edhim dy nga dy të barabarta dhe paralele, atëherë do të ndollet në pikën me koordinata 5, 3, Dhe këtë është kulmi që kërkohet, i bashkoj prap me segment, dhe këtë rraskë është figura që kërkohet dhe kulmi 4 me koordinata 5-3. Faleminderit.